Mëngjesin e sotëm ia shkaktuar tensione në miftinin e Tetovës. Kjo pasi miftiu i zgjidhur nga Bashkësia Fetare Islame, Selver Gjemaili, tentoi të futet në objektin e miftinis, ndërsa ka hasur në rezistencë nga disa persona dhe ish miftiu Qanin Nesimi. Para objektit të miftinis së Tetovës, kishte edhe forca policore, ndërsa dy miftit janë marrë në pyetje nga policia. Bashkësia Fetare Islame në Maqedoninë e Veriut ka reaguar për ngjarjet e sotme në miftinin e Tetovës, ku e akuzojnë Qanin Nesimin për uzurpim të objekteve të miftis. Nesimi është shkarkuar nga pozita e miftiut për shkak të mos koordinimit të aktiviteteve me BFI-n dhe se mbajtja e mbledhjeve të miftinis nga miftiu i shkarkuar automatikisht është e pavlefshme, por edhe për faktin se vendimet e sjella janë të pavlefshme, sepse konform kushtetutës të BFI-s, çdo mbledhje ku nuk ftohet riaseti i BFI-s, mbledhja dhe vendimet e saj janë jo legjitime. BFI kërkon nga organet e rendit që të zgjidhin këtë situatë në bazë të akteve normative, ndërka që nga miftinia e Tetovës përmes një njoftimi në faqen zyrtare në Facebook, thonë se sot zyrat e miftinis nuk do të punojnë, pasi që do të bëhet pastrim general i objektit. Në ndërkohë, kujtojmë që javë më parë, BFI shkarkoi nga detyra e miftiut të Tetovës Qanin Nesimin, i cili nuk u pajtua me vendimin.